do të na sjell Motin, zonën Sotrin, i cili sot ka ofruar surpriza. Të paktën për sa më përket mua, që kisha marrë aq shtruar se dola ndritarën orën 5. Atë zuri një super shi. Edhe jo, në 5 ishte mirë, thash, e pash edhe duke sikur do të çaj qielli, thash, kur dola pasaj, e pash që kishte zënë mirë, u ktheva mora çadër. Gjithë këto. Mirëmëngjes. Atëherë si do të jemi sot? Të ka gjetur Blendi të papërgatitur, megjithatë ne kemi thënë shumë shpesh që të mërkurën rikthehen rreshtjet. E ka e ke thënë. Po ku ti ke thënë? Atë çadrën e vogël mbaj gjithmonë vetë. Nga një tetori. Surpriza ishte te dera e shtëpisë kur dola, kështu që jemi okay. Në fakt personalisht çadrën domethënë me një tetor dhe deri me 31 mars unë e mbaj gjithmonë në çantë. Po Mary Poppins, tani meteorolog e vërtet. Ti rikthehen kush vetëm motit sot presim rreshje gjatë pjesës së parë të ditës. Në fakt në të gjithë territorin shqiptar fatmirësisht janë rreshje kryesisht shi dhe dëbora vetëm në zonat e izoluara. Themi pjesërisht me rreshje ditën e sotme pasi janë kryesisht gjatë pjesës së parë të ditës dhe shumë pak pas mesditës do të ketë rreshje në territor dhe më pas rikthehet moti kthillet në të gjithë territorin shqiptar von pas dite dhe gjatë natës po ashtu në ditët në vijim. Temperaturat deri në 2 gradë kanë shënuar mëngjesin e sotëm, pritet rreth 17 gradë Celsius në orët e mesditës për shkak dhe të prezencës së vranësirave dhe rreshjeve. Kemi erë mesatare, drejtimi i saj është verior, ndjet moti sot më i freskët se sa një ditë më parë, më konkretisht për pjesën e parë të ditës. Gjatë pjesës së parë të ditës i gjithë territori paraqitet me vranësira dhe kthillime shumë të shkurtra, prezenca e rreshjeve do të jetë e dukshme në territor në të gjithë Shqipërinë në fakt, po kryesisht në shtrirën perëndimore, edhe në veri lindje, ndërsa pjesa tjetër rreshje më të pakta nuk priten sasi të rreshjeve gjatë pjesës së parë të ditës. Pra, me rreshje gjithë territori, por sasi të papërfillshme do thosha. Temperaturat në mëngjesin e sotëm kanë shënuar një rënje më të paktë 1 grad, ka zbritur minimumi sërish në 2-3 gradë në zonat malore, në zonat të veçanta kemi edhe më poshtë se sa -2, pra shumë pranë në 0 gradëve. Në shtrirën perëndimore termometri mëngjesit të sotëm luhatet nga 7 deri në 10 apo 11 gradë Celsius. Pjesa e dytë e ditës sjell përmirësim të dukshëm të kushteve të motit në të gjithë territorin shqiptar. Rreshjet do të jenë kryesisht të lokalizuara dhe sasi krejt të pakta në zonat jugore, deri vonë pasdite i kemi në zonat jugore, po ashtu edhe në skajin verilindor, pjesa tjetër e Shqipërisë që i përkonde me pjesën më të madhe të territorit do të kalojnë kushtet e motit të kthjellët me vranësira kalimtare dhe pareshje gjatë 2 apo 3 orë pas mesditës dhe në vijim kemi kthjellimin në këtë pjesë të territorit shqiptar. Termometri gjatërorëve të mesditës do të shënojë një rënje me rreth 2 gradë Celsius në të gjithë territorin shqiptar, zbret maksimumi sërish në 10-11 nga 13-14 që kemi qenë gjatë 2 ditëve të para të javës, ndërsa në shtrirën perëndimore termometri maksimal ngjitet deri në 17 gradë Celsius, kemi 14-15 më në brendësi të territorit shqiptar, përfshirë dhe kryqytetin rreth 16 gradë Celsius pritet sot në kryqytet. Cilat janë tendencat e motit për 3 ditë në vijim? Tham që sot vonë pasdite përmirëson kushtet e motit, gjatë natës dhe nesër presim kryesisht kthjellime dhe vranësira kalimtare, po ashtu në ditën tablo të motit vijon dita e premte dhe e shtuna, pra kryesisht kthjellime dhe vranësira kalimtare. Ajo çfarë pritet në fakt për mëngjesin e sonjës, kemi një rënje të temperaturave zbretërisht në pjesë më të madhe të territorit shqiptar, termometri gjatërorëve të mëngjesit zbret në vlerat 0 gradë. Ka një rritje të lehtë të premte dhe një rritje disi më të ndjeshme. Kemi një rritje të lehtë dhe graduale të temperaturave nga entja deri të shtunën. E njëjta gjë ndodh me temperaturat e mesditës, ku nga 18 që presim gjatë mesditës së të entjes, do të presim të ngjitimin në 20 apo 21 gjatë fundjavës. Ky është informacioni i motit për ditën e sotme, pra rreshjet janë prezente, kështu që çadrat do të na duhen sot për gjithë ato që lëvizin, për gjithë ata që nuk janë pushim dhe nuk qëndrojnë në shtëpi Blendi dhe Ulona. Për çdo lëvizje madje bëjmë pazaret e fund vitit, ato të vonuarit, kështu që do të duhet çadra deri nga ora 2 pasdite në pjesën më të madhe të Shqipërisë. Dakor. Faleminderit tani për këtë. Bëjmë bazarin me makinë tani.